punët e jashtme të Shqipërisë, marrëdhëniet me kancelaritë perëndimore, hapja e negociatave me Bashkimin Evropian, politika në Kosovë, ftesa nga NATO për Malin e Zi dhe Maqedonia, protestat e opozitës, thirrja për mosbindje civile, deklarata e Berishës për pinjollët e diktaturës. Çfarë ndodhi me bazën e Partisë Socialiste në Shkodër? Sonte, në ora 21, Ministri i Jashtëm, Ditmir Bushati, në Tunajt Ilvatare.